Një procedur që ka qëndruar e hapur për vetëm 22 orë është nënshkruar së fundmi mes Bashkisë së Tiranës dhe një kompanie private. Sipas të dhënave në Agjencinë e Prokurimit Publik, bëhet fjalë për pastrimin e një zone të kryeqytetit me fond limit 49.7 milion lek. Tenderi rezulton të jetë hapur në datën 21 qershor në orën 14 dhe është mbyllur vetëm një ditë më pas në orën 12. Bashkia e drejtuar nga Erion Velia e ka nënshkruar këtë kontratë përmes negocimit me kompaninë Corsel SHPK, e cila kishte paraqitur ofertën prej 49.4 milion lek. Sipas dokumentave, në garë mori pjesë edhe një subjekt tjetër që më pas u përjashtua për mosplotësim të kritereve të veçanta. Operatori Corsel SHPK në pronësi të Maksim Fejzulla ka marrë një tjetër tender në bashkinë e kryeqytetit. Vetëm disa ditë më parë ishte Komisioni i Prokurimit Publik që anuloi vendimin e institucionit të drejtuar nga Velia, i cili i jepte kompanisë Corsel SHPK rreth 549 milion lekë. Komisioni gjykoi në fund se ky subjekt kishte falsifikuar dokumentat në procedurën ku kishte marrë pjesë dhe prandaj duhej skualifikuar nga gara. Edhe pas këtij rasti, Bashkia e Tiranës i ka besuar një tjetër tender, atë për pastrim në zonës 2, që në fakt për të njëjtin qëllim rezulton të jetë dhënë edhe një fond për 33.6 milion lekësh në mars të këtij viti, po të njëjtit subjekt, Corsel SHPK. KPP edhe më herët ka anuluar disa vendime të Bashkisë së Tiranës, të cilat janë konstatuar në shkelje të ligjit.